Jam në studio me gazetarin tonë të ekonomisë Neritan Gjergu, i cili do të na jap më tepër detaje lidhur me këtë raport të kontrollit të lartë të shtetit. Çfarë tregon ky raport, Neritan? Viti 2022 ka regjistruar një rekord shkeljesh për sa i përket raportit që ka nxjerr kontrolli i lartë i shtetit për gjithë vitin. Dëmi ekonomik arrin në 1.7 miliard euro, dhe ndryshe nga vitet e kaluara duket se ka një dëm gati dy fish më të madh. Por nëse e krahasojmë me vitin 2021, me vitin para ardhës, si është raporti i dëmit evidentuar nga kontrolli i lartë i shtetit? 2021-shin janë 620 milion euro dëm ekonomik, dëm financiar, sepse ka dy ose tre zëra që përcaktojnë se sa është ndikimi negativ në buxhet. Ndërkohë që këtë vit shihet një rekord dëmi. Madje në rast se shohim raportin e 9 mujorit, dëmi ekonomik arriti në 1 miliard euro dhe vetëm për 3 muaj shohim që ka një dëm rreth 700 milion euro. Kështu që në këtë aspekt 13 milion euro është dëmi real ekonomik, për të cilin 205 institucionet e audituara duhet të kthejnë në buxhetin e shtetit atë që kanë humbur duke zbatuar politikën e tyre në shtet. Ndërkohë, këtë herë raporti e ndan dëmin ose efektet negative në tre zëra, ku 780 milion euro janë menaxhimi jo efektiv i parave të kryer nga institucionet. Pra që lidhet me mosmbledhjen e taksave, me vlerësimin më të ulët në shitblerjen e pronave apo ankandeve, apo edhe efekteve të tjera, të cilat janë gjykuar nga auditi kontrollit të lartë i shtetit si dëm dhe ndikim negativ në buxhet. Ndërkohë, në rast se shohim dëmin e shkaktuar që po thuaj se është sa gjysma e dëmit real, efektet negative vinë nga tatimet dhe doganat dhe pjesa më e madhe vjen nga tatimet. E qartë, ku janë gjetur shkeljet apo abuzimet më të mëdha, në cilat institucione, në cilat drejtori, në cilat, po themi, organe shtetërore që menaxhojnë para publike? Si që thash, janë 205 institucione të audituara dhe janë institucione të qeverisjes qendrore, të qeverisjes vendore, dhe në këto institucione shihet që dëmi në të ardhura është po thuaj se i barabart me dëmi në shpenzime. Pra, që do të thotë, janë 7.8 milion euro dëm ekonomik që vjen në të ardhura. Dhe vjen në për ta kuptuar, çfarë është dëmi në të ardhura? Janë taksa që nuk janë bledhur në institucionet? Janë të ardhura të munguara që vinë për shembull nga shitblerja e pasurive shtetërore, të cilat nuk janë bledhur për momentin, nuk janë paguar, duhet të paguhen nga palët e treta dhe për pasoj duhet të shkojnë edhe në llogaritë të institucionit. Janë të ardhura që mungojnë nga, po themi, nga gjobat të cilat duhet të vilen edhe këto. Janë të ardhura të prapambetura që njëkohësisht duhet të vilen për të çuar arkës së shtetit këtë sasi parash që i mungojnë. Nga ana tjetër është dhe dëmi ekonomik në fushën e shpenzimeve, që janë shpenzimet për paga, sigurime dhe shpërblime për punonjësit, për shembull. Janë pagat të prapambetura që nuk kanë shkuar rende në llogaritë të punonjësve. Janë shpenzimet operative dhe shpenzimet për investime që kryesisht janë në procedurat e tenderave në fazat përcaktuese që nga zhvillimi një tenderi deri në fazën finale të tij. 91% pjesa më e madhe lidhet me investimet, sigurisht janë kontraktorët që nuk kryejnë pagesat, janë përgjesit e institucioneve të cilët nuk, po themi, kërkojnë llogari për të marrë këto pagesa në kohë. Pra shihet që ka një aspekt negativ në mbledhjen e të ardhurave të cilat duhet të shkojnë në buxhetin e shtetit. Dhe çfarë procedure ndjekin audituesit e kontrollit të lartë të shtetit pasi zbulohen këto shkelje? Bëjnë kallëzime penale apo kërkojnë të merren masa administrative? Janë në 200 kontrole ose auditime që kanë bërë, kontrolli i lartë i shtetit ka dhënë rreth 5000 këshilla ose rekomandime. Në rast se shohim tabelën numër 4, sepse duat tabela tjetër, aty duat të ngelem, janë 1.7 miliard euro dëm ekonomik, ndërkohë që ka vetëm 4 dosje që kanë shkuar në gjykatë. Me 16 individ. Në krahasim me vitet e kaluara, se është interesante krahasimi. Pikërisht këtë krahasim dua të bëj. Në vitin 2002-2011 ka pasur 411 individ të kallëzuar. Pra në një vit kallëzoheshin 41 individ në këtë periudhë 2002-2011.
Ndërkohë sot jemi në vitin 2022 jemi 16 individ kallëzuar. Në rast se shohim 10 vjeçarin tjetër, 2012-2021, numri kallëzimeve është edhe më i madh. Pra janë rreth 107 zyrtar, të cilët për të cilët është çuar padinë në prokurori. Këtë vit ose vitin e kaluar, më saktë për të cilin është kryer dhe auditi dhe raporti, janë çuar 4 dosje nga kadastra e Sarandës, e Vlorës dhe nga autoriteti kombëtari ushqimit. Do me thënë, ka një numër shumë të vogël kallëzimesh, një shifër shumë e lartë e dëmit ekonomik, e cila sigurisht që nuk përputhet me Do me thënë, megjithëse dëmi është më i madh se vitet e kaluara, numri kallëzimeve është më i ulët dhe shumë i ulët. Kontrolli i lartë i shtetit po ndjek një praktik këshillimi, me sa duket, në vend që të ndjek edhe një praktik më të ashpër atë të kallëzimeve, për të cilat këta zyrtar duhet të japin edhe llogari më tej. E qartë, mirë, Eritan, falenderoj për këtë shpjegim që na bëre raporti i kontrollit të lartë shtetit.